Thash, as më foli fare, valla, me rob shtëpie. Qa ke, o burr? Qa hatër mbetje ke Pa, me ma si ne? gjo me rob O Sheiko, me rob shtëpie e ke dhi me çunat. Gjithë dum, je djalë i mirë. Po me na heq follow, Po, mos me na vdek pranu familja live. nuk ta ka- Ta ajo akaunti me 147.000 më kishe heq në atë follow, me rob shtëpie më ka ngel qefi, o Sheik. 147.000 e. Po, atë që ke atë të akauntin e madh, sa kishe me 100 e ca mijë, sa e kishe? E kam pas 250, o vlla. Po e mos sa e kishe, burr, me 102, unë se Po mbaj jo, mend. me rob shtëpie se maj men ta kem heq unë për kokë të familjes. Unë dhe të fola në komente, o vlla, ti s'më ktheve fare për gjithë. O, se Jo, Ibo, se ja fut po kokë qa për kokë bëhet? të plagës. Po me rob shtëpie për t'je diu O Sheik, rob, ke dalë nga burgu, edhe kur ke qenë në burg kam përkrah, më vdek familja, kam marrë shok të tu në telefon. E di me rob E kam shtëpie. pyet. Kur ke dalë nga burgu, unë nuk dua audiencë o zemra, vetëm kam dash me të thënë, shyqyr dole, truj Zoti familjen. Mos e pa ma derë. Mo mirë se për çfarë audiencë Ne, apo se ne audiencë, me jo, Sheikun ba, flasim, kishim fol ditë Jo, për ba, ditë. jo, me rob shtëpie s'maj men për kokë të familjes ta kem heq, unë s'kam gjo me ty as pas Nuk, një, o, o vlla. e ka pas ta një tjetër TikTokun ku ke qenë ti Va për ime, po pa i s'heq follow, s'lu follow gjona, o vlla, se s'ka punë i me prek follow të gjona. E ka heq ai garant valla. Jo, me rob shtëpie se si ka lujtë, nuk lu gjo. E di pse o zemra se më kishte hequr edhe kishte heq dhe veten e vet, do me thënë dhe mua dhe nana jote valla. Kishte heq fare fare, do me thënë, mos kishte kontakt fare, as nana ime, as nana jote. Se unë kur të pash në live, valla, se unë thash që këto nuk kisha follow, valla, këto pash në live, ore, qa bëhet, o, ka Po dalë ja këtu se ta kthej adresën, unë këto ditë më vjen adresa ta shoh valla. Okej, unë po të bëj follow të kjo, valla, me që e ke këtë këtu. O mafje. Po ti e mafje, unë tash do fut në live ti na po si me një batësh, ta kap jeru me ty o vlla. Unë tash do fut në live bash ti s'pranon live-in, ku si pranon live-in ti? Ç'a duket Kur, vetja o, ti ty? s'ma keni asnjëherë, o Ç'a vllai. duket Mafia vetja, ty është- duket vetja VIP ty e? Po mafia është personi i famshëm, po ku kapet mafia tani, o Sheik, mafia është. E, hu! O Sheiko. Mafia e o vlla, mafia s'pranon as follow-un, e kupton ti? O Unë bëra Sheik, follow mafia, ty, çfarë? mafia të flet vetëm me numra Bisha. tani vllas, flet më tjetër. Veç me numra të O flet. kozak milioneri. Asi dhe bilioneri. O Kozo, Milionere, milioneri. po ato dy, ato reklama e tjera, qa reklama janë, po qa? Që ke pa Ti vi nesër pa blok. Postohen edhe tre të sotmet, nesër plotësohen tre të sotmet. E ke fillu po reklama profesionale O, të që. Koza, 500 euro Sheiko. Koza, t'jap një mendim. Po. Po çuna herë Instagram tre, postoj po gati vetëm lutem. story, Kurse në TikTok postoj, mos postoj shumë poste në Instagram. Jo, në Instagram i le i muj dhe mrapa i fshi. O kozak, ti hidhi As, re, as një muj s'duhet t'i lësh o zam. Hidhi në Ti Instagram. të marrë unë është o ti mafje nga 50.000 euro në muj, ta le Instagramin të rikot. O kozak, Hajde, mafje, hajde. hidhi Reels në Instagram se e di sa të shkojnë, më rëp shtëpi Reels, te Reels aty, vetëm Ej, Reels. po ky Greca, a ka ra në burga? Di gjo më rëp shtëpi. Ore un pash të Greca. fix te, e pash të fix fare Grecën me ato, bu. Ma pak telefonin ta shoh të fiksi. E pra e ka Pas hedh ka nxjerr ai. Grecën, prit ta shoh. E ore te fiksi me Deluxin o. Na, vo Deluxe, o le më Grecën, o Ai vllai. mua Po Deluxi çka ka ato denoncime që bën Deluxi o. Po ishe o Jo, Deluxe. jo, po, jo, po, ja fus një koto. Me rob shtëpi e pash të fix fare për Mos vdek, zotin. Edhe unë e Te pash fix më fare. rëp shtëpi. Për Allah po të them, e pash të fix fare sot pas dite e pash. Po, ka dalë Greca, rëp, shive në. Aktori serialit Osman kërcënohet në TikTok, më vdekshin rëp. Arrestun sot Grecën, thënë. Kërcënohet nga e, o Greca, kozak. nga Greca Tash o kujtohet Turqia. vetja ime ro. kur flisje për mua. Y e pas ka kap me kokainë. Më rëp shtëpia unë s'kur, jo, kam fol për ty live. Po vllai, kam fol gjove privat. live me rëp shtëpi, gjove atë histori live. E, Pas kanë arrestu Grecën, më vdekshin jo, rëp. jo, po, ri, mo ja fus një kot, më hap një panik. Po vi Për çdo kokë gjë. familje se kanë arrestuar. TikToku që është mbyllur. Na. E kanë arrestu vërtet o bu. Se po, Më vdek familja, e pas kanë Po, arrestuar. baj, o bollo. Ti qeshe vetëm, vajzat nuk qeshin fare. Greca, prangat sot të bishe. Para Është djalë i burgim. mirë, o. O Deluxe, o isha Qa, po denoncimi. qa kërcënime na TikTok ose la na la nam dai Deluxi. Pa i ka ik na truta. Gjohen, gjohen, gjohen. Nga një person i cili gjithashtu ka qenë dhe ka marrë pjesë, është ka qenë një Te filmi Osmanit, Ervis Belollari. Belollari. Ka tipi dhe Ervisi më plak. Ka shku te fix fare, o vllai, e ka ndjek. Tani rëndësi ka që ky zotëria ë ankohet ose më saktë denoncon në fiks një ish po themi bashkëpunëtor. Denoncon. I cili ka bashkëpunuar, i cili vazhdon dhe O kozak, po këto ai më duket si ka bo atë ku ka qenë në shtëpi o vlla me flok të lloja të shio qethej. Shive, shive, kërcënimet. Kurioze më ta fillojmë. Rëndësi ka që po. po e kërcënon, po e shantazhon herë pas here, duke duke e shar, duke domethënë nuk e di se ti s'ke TikTok, por duke pasur parasysh ata që Patjetër, kanë, kush ata ka që kanë, TikTok, këto halle ka. kupton se çfarë bëhet fjalë. Megjithatë dëgjojmë Është pak tash motra e Blendit. Dhe Gjoni, poni. Kur kam qenë në burg pra. për një çështje që ka të bëjë me shtetasin Amarildo Greca. Unë këtë shtetas nuk e kam njohur vetë, nuk e kam pasur dhe nuk e kam shok, ma ka prezantuar një shoku im që quhet Sheiku Durrësit me arsyetim që të vinte bashkë me seriali Osmanit. Nuk të ndan hallet tash. A, si e mos më dan hallet, mu që më ka gjithë mu me këta. Roli për shqiptarët ishte shumë i madh nga që unë isha i pari dhe bëm shumë gjëra atje. 12 vjet burg Greca. Për ta kardhiqe, kodi. Në bësh në bësh dhe burg për Ervisin. Për luktin. Ja, ro, me bo burg për Ervisin pra. Bësh burg për Ervisin tani. Çia. Por nëpërmjet këtij shoku tim arriti që të Shin gjo, Turqi. Edhe gjatë kësaj periudhe ty të ka përmend, më vdek shin. E di e burg. vinte me ne pasi unë kam qenë dhe më para me Sheikun e Durrësit, Me kemi Sheikun. bërë një bujë të madhe dhe njerëzit e Bujë. parë që nëpërmjet Turqisë mund të merrin një Çfarë buje, çfarë bën? e, duke marrë pjesë tek seriali Osmanit. Mori pjesë të Sheik? Po, mori dhe Sheik. Sheiku. Dhe pastaj e, masi shkum në Turqi të tre, unë, Sheiku Durrësit dhe Amarildo Greca, ky ka vazhduar të bëj veprime shumë ekstreme duke i përcjellë për publikun shqiptar, duke më përfshirë dhe mua pa dëshirën time, unë kam dashur distancohem. Në kërkim Greca, vlla, të kërku shteti me qiria. Të qetë derisa më shajtin Po ai ça bën ai, ka ik fare ai Ervisi olla, s'është mirë fare. ai. Gjë, gjë, gjë. Ky shtetas vazhdon përsëri kur u ktheu nga Turqia duke më e, duke bërë veprime pa pëlqyeshme ndaj meje, duke shar, duke telefonuar. 12 vjet e kanë dënu Grecën, thënë. Ka boj 100 vjet, si qive motra. Ka 12 vjet në burg. 8 me 12 olla. Ore, Ti po po Greta. këta gjimçi. Qetësoj, e kam paralajmëruar për herë të fundit, mos më bezdis, mos shiko punët tuaja, për ndryshe unë do të bëj denoncim. Ky shtetas më vjen poshtë shtëpisë, edhe më thotë dil jashtë, për ndryshe do të vjen në lart. Edhe unë thash që nuk dal jashtë, të e kam denoncuar. E ka denoncuar ti, ti. 27, Tek e, ishte 27 shtator te komisioni numër 5, Masi kam bërë kallëzimin me biseda komplet, për 3 javë unë kam qenë i qetë nga shtu, ky shtetas. Mbas 3 javësh ky shtetas del në aplikacionin TikTok edhe e shan drejt për drejt mua dhe familjen përse unë i kam bërë kallëzim. Kjo është një hakmarrje ndaj kallëzimit që kam bërë unë, edhe e, në ato momente domethënë më thon më kërcënon duke thonë që unë do të publikoj motrën, familjen, kjo është diçka e papranueshme se unë kam 4 vite në rrjetet sociale që mundohem të jap imazh të pastër për publikun. Unë nga fiksi kërkoj që e, I ka qirë, rob sa ka, ka karuar. Sa ka fol molla, ë? njerë nga policia dhe përballet me drejtësinë. Pas ka qi motrën, ka sa ka fol ky, nuk, as 12 vjet s'bëjnë punë te Greca. Ndjekësit, pra këta zihen e kërcënohen për çfarë ndjekës. I duhet avokati i fort Grecës olla. Gofon për avokatin e Grecës. 80.000 euro vetëm avokati Po olla. si vedalli tani o kozak. A vdek familja e ka bërë të madhe Olla, ty. unë mendoj se edhe Ervisi e ka bërë për famë, për audiencë. po. Kemi fakte. Ore, flet Kam Greca bërë një herë. 12 vjet thënë Grecën, o vlla. Jo, jo, që na i shkret, jo. Është njeriu mirë. Janë karin Grecës, o vlla. Greca Paleku është duke lozur blackjack. Jo. Po ky sa po ky datë vë varë se gëra Ti dy. vë varsë ti, Greca, po ti vë po varsë ti. Po çe Është falso, Po çe po, po çfarë 42 vendi aty në Itali olla? Ora, pa hajde pra më tako, hajde mos Po rria ne. ku je o za, çfarë vendi je? Në San Benedetto. Është larg e Hajde, hajde rri not ke Hallexhiu. Do vi një ditë me rob shtëpi olla për zot. Është Greca, larg o nuk e pa. Mafia më rreti mu, tha do vit bëj tatuazhe, nuk erdhi. Po le ma tjetë për mafien, o, mafia. Është Do larg. vi o zemra, tha, do vi, do vi o zemra, tha. Do vi. Ja, prit, prit se erdha. O kozak, po të shi qa mund të haj kjo vlla. Ej, pas ka shi motrën me kërcënime Ka këtu Greca. fort fare ajo vlla, po çdo unë E po thash çaj vlla, ka unë thënë kam o fort të koza. dyve. Greca ka kërcënime kështu më burr. Po Greca si të shan këtu në TikTok o burr. Kot pa lidhje. Do të rraf I kam burrën e foli motrës. 100 herë o vlla, po nuk marrin vesh. Po o i zot, kishte kam vajtur foli poshtë shtëpisë 100 budallajo, i kishte vajtur poshtë shtëpisë o burr. Që bëjnë aplikacionet. Çfarë ka ku se kam bërë aplikacion? Çfarë ka? Kam bërë aplikacion. Unë e kam bërë aplikacion. Çfarë? Unë e kam bërë. Dhe Luksi ka bo shumë gabime, o vlla, nuk bon ato gjona. Po s'bën, Edhe apo. Greca nuk bon, edhe Greca kot është morë atë 100 herë tu i thonë le, le, le. Dhe Luksi do di ç'a tipi është ai, nuk bon në burr. Po e ndaj e ka bërë Greca apo se di qa tipi është apo. Po ç'a tipi po të fut në burg më vlla. Za Ja gazetari pra që e 12 vjet Gresa. Sa vjeç është Gresa? 30 31, det Shive 43. rob sa i s'ka bërë 25. Po o, vlla, 12 vjet në Shqipëri, o shoku, 12 vjet në Shqipëri Po, nuk jo, e merr sa për i madh vrasje, është ti marrë Greca. për Kërcënime. Është 29 vjeç Greca. Gre, Greca Angeli me Ilir Metën më Gresa duke bërë burg për kërcënime. Po kush tani jo? Ku është e vendi? Se ore, a, ja, ore, ja, po. Ja, re, ja, se s'është e vendi. Më vdek familja kanë nxjerr fiks jo, ç'a thua ti? Po, po ndori Po pse po nxorri fiksin të arrestojnë? Më vdek familja kanë për të arrestuar. direkt po ta te te 313 me Ilir Metën është më thonë. Atyre policët ka ardhur me armë në shtëpia, ka kanos, ka bërë kështu. A ja, se s'është burg o burg. Burg për gjovënje, thot njëri është. TikTok ose të shërësh nga karriga. Ore kanë arrestu Gresën, o bish. Arrestun sot mas dite, thot, më vdek shën rob të shejt. Po ku është sot mas dite, ai sot ndar ka qenë Durrës më burr. Pa ishte Po bishën, po të me live, kanë arrestu, më burra, kanë arrestu. Kot, ju s'besoj. Merre në privat o Gozak. Ky tjetër ky bazohet në për komente po. O Gozak, merre në privat se ti ja ke numrin o. Se me Merre, Gozak, merre, se me merre. Gozak në privat se del bashkëpunëtor pastaj. Nga më me rob shpiti bëj foto numrit Gresës, si sekond. Se merr Gozaku në privat se, se mos e ka Jo, për ore, ne, kallëzim, s'ka ndonjë gjë. për kallëzim krimit. Po të iko. Po sheik, po qa, qa bëhet o sheik? Hiç o vlla, hiç. Bjeri pak ti numri, regjistrohet dhe numri. Hiç o burr, hajde këte, hajde. E, do, Ishe i do, marrë nga deri nga 3 deri në 7 vjet do kom e kom mbaru juridikun e di shumë mirë për zot. E, nesër më nesër ndroj muhabet, po. E, o ti bajo, do vish ne o vlla? E, do organizojmë ai ditë me çuna, do vimi Vllai, dy çuna. apo- E, Jo, o vlla, e, jo po hajde me 10, u them Për hajde tek kallëzim, fulla shoku. o vllai, me rob Mi do vi shpi, vetëm më me një vdek shok shën. po erdha. Ka kërcënime të forta ai më burr, djali. Është kërcënu brutalisht djali. ore. Po, maksimumi do a një gjob do ta nxjerrin o burr. Ta thua rrot kajt. Kanë çaj bëjnë më burr, po. hu. Po, mo po një gjob të vogël. Është kërcënuar shumë keq djali. ore. Një gjob ose si me njeri për bast o TikTok-u do jo, po le tani. Po, po. A, i futën ato atëherë në burg. Ko. Unë ka për për bomblat që po i reklamosh, më futën mrena ti. Po la, po ato janë materiale. Ka po, bërë për shembull. reklamoshe se ti po i shisje mrena në Ti dyqan. shive rob, ti O, hape, po, ti vdek hape, familje, o, ti hape po. dyqan, Atë ti hape video që ata dyqan kanë bombe. marrë, o bajo, i sekond. Atë video që ata kanë marrë, kam qenë të bërë reklami shokut që Para jam marrë mren për qenë ta Gresa, bërë si vetë. shko zilja, o vllai. Ti hape dyqan Atë bombla, pas- o sheik, çfarë po thua? Po mi unë i kisha në dyqan o vlla, po të gjithë kishin vlla, pse ma futën Po mua? ti i reklamove. Po, po. Jo, mi unë e reklamova. po. Po mirë, po mirë, po. Po ti i shih, dole me Ai bombën leshtë, në po, TikTok. po. Të vaj një video a 200 Po mijë ja ku o shikime. Greta, o plak, se kam fut mrena, ja ku o, ja, me rob shtëpi e komentoj këtu. Edhe O, dhe Greta, mua, ja, sa po, hapi panik, tha. Nga trem, o plak, Gre- se Kozaku ka i orë që thotë e kam fut Ti mrena. si kam e fut grabit audiencën ai sheiku sa i lik që është. Karin Grecës. Ja, me rob O shtëpi. Gresa, ja, atë ku o, komentoj nga vllai jot, më vdek familja Erdhi sa te s'u mua, kanë jo kap. mafje, thotë. Okej, o vllai. Ate këtu o Gresa, Shyqyr ate këtu. zoti do Grece, pa. Jo mo vllai, thotë shne. Shyqyr. Rrejnë ata për audiencë. Ate këte thy, po tjetë i vërtet. Ja ti bëj foto Grecës, na. Po ja ti bëj mafia foto. Greta ka fik telefonin në bishë 302 i thoni. Ha ko, ja ku qeka me rob shtëpie. Ja, ribëra foto, s'të gënjej. jo. Qeka, qeka, 302 qeka. foto ajo. Po më vdekshin rob të Grecët, gjithë kanë fut në burg, kanë fut në burg, thash shia rob. Na. vllai. Po nuk ka burg Po, jo. po, tha. zak- Ata i robi lule, të i thonë atit, je të bë gabim me Grecën se kena shok. Për kokë familjes, bëj ç'a dush, po e më fut në burg. Me spinu, mos i Po si me njeri për baza do kërcënime në TikTok. Ore, ka E me qenë njeri për momentale, bazë, por shaka sa ai, ka bo Greca, ai po. Greca ka menu se hajtë se shok, a kupton edhe. Po ka- Grece, a do vish futesh pak live pa shkok familjes? Nuk është orë, po s'komentoj. jo. Po e të nis banda 313. Vllai im. A do vish pak o Grece? Greca të shis. Lutem Hajde do nese. Grec, hajde se dal unë, vlla, hajde se do Jam dal. pak i zonë. Jo, më jo, o Grece, jo më mos ti në po po. A vjen 2 minuta, o vlla, rëp vetëm me të pyetje, pa shkok familjes. A vjen një herë? Kozaku do info gazetari i Shqipërisë. Po është gazetari i Shqipërisë Kozaku, o vlla. Qa do bëj Kozaku, Kozaku ka marrë gjithë Shqipërinë në intervistë, vetëm mu s'mori. Me rëp shtëpi edhe ty të marr. Po ti të heq, ti të heq na followers ato, çfarë të marr? Ja, filloi ky tjetër, I ja. doli tabela. Prit ta hap Ky që dhe herë, thotë se më mu doli do vi me tabela. shtatë Ej. veta atje te O shtëpia, çuna, po. hyna direkt, se më doli Ja tabela. Hyni Greca, o direkt. Great. Po komenton, o Taksirati, mos hapni ju panik detë kodë se ju tani, thash. do ai o. taksirat. Ty O syri, Grece, o. futu pak në dritare se po e mbyll Po live. komentoj unë vdek familja. Taksirati ul detës bashkë me O Xhemin. diamant, po ku je o diamant? Komento këtë o Grece, komento Edhe këtë qa o bën? Grece. Qa bëni e, mafioza? Është adresë e re kjo diamant. diamant, është adresë e re vlla. Ah, Kush të zgjoj nga gjumi vlla, kush Jo, të mo. zgjoj? Me kë je aty o Kozak, me Argin. Jo, jo, jam me o, qa gjumi, unë isha live, valla. Kisha emision të madh. A diamant legjenda, e, e, edhe ti je i lashtë edhe Aq, ti. aq. A, I do, lashtë është diamanti që në Instagram i pari në karantinë atë. Diamanti është personi më i famshëm nga gjithë. Po Kozak si isha Rau djalitar. shpi edhe është o kozak, mo për Po, para nga diamant. gjithë. Si thuk ti ke pa ëndër. Ripi jo. Po ti qanë, valla. E, pra, ja. E, deri 2030, në keni marrë vesh çfarë do ndodhi. Jo. E, lere, unë sot e mora vesh. Po ne po neve. Do vdesin, do vdesin gjithë bythqirat e budallet deri 2030. O, bo, bo, bo. Po. Ta, Turita tani ta që fola me s'merka një- ne gojdel, xhiro në Budallet ata që janë të psikiatria tu ti. Jo, jo, ka dhe shumë qarkullim. O shoku, ti na ke mësu keq se ti je budallai kryesor, pastaj ne vim ne kena pane. Jo, jo. O bat! O ku Jo, je ne mor budallet bat? e TikTokut, o jo, budallet shumë, një reale. Ah, një reale. Thash të them TikTok, Budallet e TikTokut. të bjetojnë gjithmonë. O diamant, ku je ore? I që vlla, ja. O diamant, do zgjesh njërë me këtë mafje në vlla. Jo, nuk si me diamant, jo, shumë kam. Jo. Hape një lojë, o çuna, hape për një lek, o E, kozak. ngjoni këtu tani, i pari jep dënim të fundit me pyetje. Po. Diamanti kuq, Pa, është e po, vërtetë Kozaku. që ke qenë ndonjëherë diamanti O blu. Kozak, bacat për shëndet. O bac, o O kartel. Zak Bace, a është e vërtet që thonë sikur ti ke shumë bërë shumë lek? Like, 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 o çuna O çuna, goca, po like, like, o çu hape. Unë them që ti ke shumë shpenzime, o vlla. Shumë shpenzime për momentin nuk kemi interesi. Djalitashës me Kemi, kartë jo, gojdel. Unë like, o çuna, shpërdani Njerëzit like. e di se ke bërë lek të madh. Jo, Po, vlla, Zak, o, ai thjesht tash e Kozaku, thash. Kozak. Djalitashës O, me si kartë vëllë. goj. Çuni tashës me karë në byth. Ah, por mos tani Del një Giro të po, po. Del xhiro në Sarande dhe e ka në byth. O diamant, qa mendimi ke për Kumarakun? O Maraku, Po. O Bisha! Zëmra. kam qef ta shinja në gojë se është bythqir. Bravo. Bravo. O çuna, boni like, O shpërndani Bisha, like. ku je o vlla? Dhe Ekspert jema dhe pastaj fillon a merr telefon. Bla bla bla, çfarë ka? O diamant, qa e? E vajti ora 3 këtu, ja O do për diamant. pak të iki. A është e vërtet që ke qi Linda Ren dyshe me kujtim gjuzin? E që kujtimi vlla, u vada qiva një i tjetër. Kur ka qenë çun? Po, kur ka qenë çunë e ka qi Po kur kujtimi. pyet diamanti i shi motrën vetëm të ketë brimër. E, kjo ka qenë meme shekullore. Si ta diamanti, po tha, e qiva unë, pastaj qi kujtimi. Kur ka qenë çun çfarë i tha, çun tha. Jo, tha ka qi kujtimi, tha s'kam qiu, tha. E, që kështu e vlla, unë e dia për femër. Po ka qenë çun është bo femër. O sheiko, kam çdo ditë që marr nga 300 këmbë Qoni, valla, në ditë. qoni pyetje hajde aty të bëjmë në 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 dënim. 10 ditë 15.000 euro, o sheik. Allah të qoftë, bravo. Ke punu për këtë ditë ti, po. Jo, jo, se ke një s'ka O lekë. Kozak, a mendon e ta lesh, ti le ta lesh, ti lesh rrjetet Ore, sociale? Ja, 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 ja. Miliarda, po, aj sa thonë njerëzit që ka lek të madh, ka lek të madh. Ka bërë, nuk e se... O vlla, ngjo këtu, unë edhe kur t'jem 75 vjeç do jem këtu në live duke lyp lule. Po le, po le lyp se Do jem biliarder. 70 vjeç biliarder dhe prap do jem duke lyp këtu. Ma prishe mendjen, se unë desha mu largu, vari desh. Po ku të vdesësh nuk i merr me vete, jo. Do ta lësh çuna. O kozak, dhe i dhe lek ne, o Kam porosit Urusin, o Sheiko, për datëlindje. Për datëlindje, në prill, Bëj lek për Urus. çunat, po le e veten. Dhe s'kishte vërtet në Edhe ej, trego të vërtetën që edhe patën fut. Kam informacione. Atë Po ti patën ama. fut. O vlla, i kena lënë ato muhabete po. Atë patën fut me më sulmu mu, ajo, fol. Jo, jo, rëp shtëpie jo. Ka ftit më të fusi mu. Ja qi motrën më të bukurit kush më fut mu, o budalla. Unë jam specialist vet. Nuk më fut njeri mu. Po me, ka pit më të ndem mua ushtare, unë ka kam bërë ushtar. Po E, ti ama, nuk bëhet ushtar po ti kollaj ama, për shumë. kam qenë mrena kur kam pa atë videon me rob shtëpie, vdekt familja më ka ardhur keq, për kokë familjes. Vari kajnë, ai Le që. mër ti se ik mos e gacmo o bablo. Valla, Jo, jo, O diamant. Se pat keq ai e Gjona tjella shku me se të arrume o bablo. Po vlla, gjo, gjo. Unë nuk O, kam shejk. pit motrën shqiptari. E, le, mos e Nuk ka gacmo o pit sheik, motrën rëp, se e shqiptari me gacmo, ma prek. mos ja shirë. Vllai, Zak, mos pa po, gacmo. Le, mos E, e shirë, Diamanti, vllai, po, diamanti, vdek Unë i familja. kam fal gjithë. I kam fal O gjithë. i bablo, kam ngjo. fal. O diamant, ngjo S'ka vllajta. pjesë me me amar diamantit Shqipëri. O vllai, le, o vllai, o sheik, mos ma gacmo diamantin vdekshin rëp. Jo, me jo, se s'po gacmon ai, po bëjmë Le, atë e. të dini këto ju. A kupton? Gabimi i diamantit ishte Do që me boj intrigën, o diamant. Mos pi shumë Jo, pjesë, jo, e, se jam të bëjnë intrigë, më rëp shtëpi. Ja, ta ti Po fusi them vi tamam. tani, u prit. Tuni Do tash flasi me lufta kanë tretë dojë. botërore tash, jo kozak, tha ti. O bablok, më rëp shtëpi se jam të bëjnë intrigë thjesht jam të thonë që bablok. Jo, Ja, jo, ashtu. intrig, o pa për intriga, ti me mua s'ka, s'ka bësh dot se unë i kam shtëpi. Ja, ti një vizë tani, unë të tregoj mirë. O vlla, pije, pije të bëf mirë dhe ma, pije vlla. Lere vllai. Me djeg më duket, se ka vizë, vari kari. O diamant, gjo vllajn. O vlla, janë kapur burra me musteqe, më vdekshin O, rëp. kur, nuk pi drogun! Droga që jeni ju! Vetëm këtë kam diamant. parë që pi viza shtrirë thot baj. vlla. E, gjo vllajn tanë, të kanë kapur, vlla, janë kapur burra me mustaqe, më vdekshin rëp. Nuk ka në gjë, le që thot sheiku, se sheiku është intrigan. Gjo, gjo, Janë kapur çuna me tope. I kanë Unë pasur po them topet si më të burrat, mëdha e se burrat, tu edhe e, të mia. Burrat e Gjoni. gangsterat e vërtet, nëse ti, o po unë, unë të vi ty me 5 veta, dhe të kap, unë s'jam gangster, o shoku. Jo, jo, s'ka gangster tek prit, tek. prit. Ja, ja, ja. I them Po e aty bëre që vjen vetën, pa, vim pa, pa. kapin. Tek për tek! Kap- Jo, jo, po ç'a tek e tek, ku je ti në kohën e? Po jo, si se në kohën e gazmuçës. Po me 10 veta, Avash u pa. qi motrën, unë i Po veta. çaj u shi motrën ti, shi motrën, vlla, një minutë, qetso. Nuk ka më tek e tek. E, jo, ç'a kanë? Një minutë se ke pirë një pomë. Është gangster diamanti. Se ka po Një kozak. sekond, vlla. Një minutë. Piton, piti, unë E, lëre bidonin një minutë. Lëre Diamanti bidonin është anash. karter me dokument. Je, thot. Ton. tani, Bablok, po i re tjetër në qaftë vjet kapin banda. Kap. Pi te te ke whisky besi deo, le i këto Bablok, në gjovajnë Po, ta, Zak, po i i re re tani kujt në diamanti, qaftë, po i vjet ka kap po, tek çuar punë, mos te i mua shira, ti. në uzi tek e tek. Ti Ta vjen banda, tash po, vas. vas. Be beshi tri La, armatiro. Flasin Rogozhino çuna. E ke parti. U ka pas halle probleme Jo, familjare dhe na jo s'ja fut. Parshe Po, mrapsh. Të leu të marrësh ti, të ngresh kokën. Ora në gjë një sekundë, ora në gjë një minutë, je- qetësohen. Ora një minutë, ore, ora një Pa, minutë, pi, ore, ore po i re njerëzve në qafë. Që të pëtosh. Po lere më Pute. çfarë atë, më të kemi parë, më Pute. të kemi parë o Ke lule. për t'u kapur Dhe po të kapa Me rëp shpi do të dhe vaksinë Me dhe motër O diamant, o diamant. Me Tiranës O, po ku bëhet ai gog, ai gohan. O diamant, a amsha zemër, unë të kam varë, o budalla. Ti vetëm hajde më tako, unë të kam byrazer dhe të respektojnë maksimal. Aty E isha kuptoj. Tiranës isha Po hajde pra, kur do vish? A do vish O nesër? diamant, po ku ka ndodh ajo? Qa veni ka ndodh? ajo? Ki Greqia prap atje qa vene ka ndodhë, rrije mos u krujë. Jo, se po, po, jam punë me pyesë, belar. Greqia dha Greqia I bëni vaksinën Kozaku. Kishin Po pirë, nesër kishin janë punë pirë me me belar, biton, o kishin shej. pirë me biton ata Edhe ben gabim Vaj lesht Tashës. O Kozak, çuni tashës me kar në gojë. Dhe xhiro në sarandë dhe ka përvojë. Ma ka mbyll thot ai. Çuni Diamanti është legjenda. Me karnë Jo, jo, Diamanti është legjenda e shqiptarisë. E ka qenë një prift. E ka një prifti duke vjedh portofolin se ka qenë çerri im ai. E ka pas lyps nga lyps Armando. pastaj dera xhepis. Kumaraku, E ka një prift e qiu me zor Armando Kumarakun. Ka E qenë qiu çerri. prifti, e qiu, është e vërtet kjo, e kam dëgjuar dhe unë. E, o kozak, na sot do t'i them, ore, të shiu prifti do t'i themi, okej? Po, po, të shiu të shiu prifti. Po Pa prifti e ka qenë prifti, vllai, po pa qi pa, e Prifti pa i qi me ngriti e kruf. ngriti fustanin, kishte i palë tuta ai ja shqeh tuta dhe ja nguli bam bam bam, ai bërthiste qante te metroja. Djali tashës. Me karë në gojë. O Diamant, qa mendimi ke për tashën? Tasha robi mirë, po... Është njeriu mirë? Tasha është njeriu Po mirë. ky na kanë qarë, ky na plaku. Jo, ka një plaka, vlla. Valla, ky realiteti ra nga bicikleta edhe pësoi një pasojë. Edhe e shik si me meta mendore, prandaj është ashtu ai si karë. Po Diamant, ku bëhesh tani, va, ka ndodhesh? O diamant, ki mendjen vlla se mund të kapesh prapë për zotin. E, ditë do më kapin do marr kokën e karit, sho. Ku je, o Diamant. Diamant, qa veni je? Diamanti ka një gjë mirë që rri vetë, vlla. Nuk është tip t'i lodhesh. Edhe prite, e, prite për ca ditë, njërin do t'i qi motrën, do e, do ta dëgjonin lajme, njërin. Ka i ditë them unë, edhe unë po e Ka dhënë thashë. prova, do ta po bëj. sa diamanti, Unë i kam ka dhënë dhënë prova prova. që e bëj. Do ta shikoni lajme, do t'i qi motrën. Njëri do t'i qi motrën. Do vdesi, do shkojnë pith motrës. Nga ta burra jeti. U se si ty, bla bla bla, unë e kam e kam dhënë Unë prova. nuk kam qa bëj, vlla, unë vetëm Ti kohë. e, e la pa qenë TikTok. Vlla pa qenë, vlla, TikToku. Po, Portja, u bere papa për styti, edhe prap rroth kali ngele. Rrjet veç bëna i leka aty, bëna i humor. Ti s'di të bësh humor e do të kujt- kujton të tullësh dynjan dhe të ngrihesh vetë. Ore, kali ngel kar. Ka do, ka thënë nuk bësh dot gangster. Edhe vrasje të bësh ti prap kozaku je. Edhe vrasje të bërë. Po vrava kam për t'ju qirë motrat, kam për të vrarë dhe, E, dhe po, meçën. Po prap, prap, edhe ai që je. Nuk bësh dot. Unë po vrava do t'ju qi motrën, do vras dhe meçën. Ti nuk vret dot as i pula kozak, por rri kot. Rrit ke qellajat, merr ekrin e bën një plakos. Koha ka me tregu, koha ka me tregu. E pra, plakos në njëri. Për momentin nuk... Po, po, bën një plakos të paktën. Për 7 vjet e ke plakosin. E, po, po, të kapën burgaxhin, do të qinë atje. Ik, Do man karin, ke frikë nga burgu. man karin. Do të lash çarapet atje brenda. Ropt e motrat, ropt i theri në gjumë. E në motra si sterti, atje të natën pa gjumë do rrish roje, te dera. Nënë e motrën Ata gjumë do i theri, vdesin vdek nga familja. Ti, ti do rrish. Tu vlej gjumë ja fusi thikën shturë. Do vesh, do be, e, do besh legeni Ilir Metës, do na çarapet e Ilir Metës. Në ka pirë motrën që më bëmu legen. Kush do meja ke Ilir Meta ti? Po Ilir Meta ka dhonë Do ti të po japi shoku. Luanaj, do të japi Luan. Ja fusi thikën qiturë. Në gjumë vdek familja, në gjumë e therë. Rob shtëpi e Ilirin, do të japi Luanaj, çka keti? Po jo, Do të o zemra. Familja nëse nuk e theri në gjumë. Se kam qenë në spital, çfarë isha bërë ca vizita. Do të marr kur mbyll live-in të shkruaj, okay? Po ma fe, tregoj ty në ti që ke nejtë me mua, a bëjmë legen unë. Ka shanse. Po ti je çka do besh? Legen je. I theri në gjumë, ja u qi motrën, në gjumë i theri, thika në fyt. Ja u qi motrën thika. Mos gjyp si ka më kotën si je. Je je legen. Kreta, vetëm thika në fyt, ja u qirë, Po nuk 50 ka thika. thikë në burg o kozak. Nuk ka thikë në burg o vlla se po Rëp me ta vi me bombe. thika Rambo, ta tregoj unë a Ele kam askan. moto. O, nuk ka thik në burg, o, kozak. Je zëri ty. Bravo. Më vje thika mrena në dhomër. O Si e Kozak, di? po ti s'ke qenë burr o vlla, ti t'ja fut fotot. O kum, o vaj, po rashun burr kam për ti. Ja ma se le ça thot ai e burr, po zihesh me njerëz në Po, nuk përpuqje, a bie, kupton? po. Le Jo, ça thot. jo, kur bi unë burr kam e therë rëp katër. Kam e therë rëp katër, katër. Vetëm se kalo këtu në kato kam e therë. Daniel, te që që po të rrafën gjithë. Tërbo diamant. Kur të bi unë burr kam e therë njerëz mrena kot, Ti, për qef. po e ke Ti ka pirë, fyti tërë. Ke pirë a ki ti? Po, po, ke pirë i akirë. ti, Ke pirë ja. Respekte, bro. Kur të bi unë te A? burgu do therë njerëz kot për qef. 50.000 euro, thjeri 4 veta. Po ti s'ke therë një pullë në jetën tënde kozak. Kur Unë do nuk therë? theri, po therin lekët e mia. Ne ne motrë po pa dhe ti lek. Po I shtrove ripat vlla, jo ça ripa zë. 7000 euro i kam bë vetëm sot o diamant. Ne ne motrë mashtro këta ti po jo mua. Po Unë mi më e ça di të them që unë ti mashtroj. Ti ke Faleminderit. e, ai shpenzime ke ti, se unë ta llogaris nga momenti pa që është hap TikToku deri tani. Bile si ke borxh, ti s'ke lek, ti ke akoma borxh. Ti ke ta gjetë Kozak, ke borxh. O kozak. Po ke ke marrë dhe kredi dhe borxh. Ka e di s'ka marrë në herë më vdek shirë, po kam e marrë tani herë. E, po e shikoj. Unë ditësh kam e Ne marrë. njoni të ketë informu E diamant. që do kredino kozak? Po, unë e mora Do 2 blej, milionë do, dhe i bëj do thirrje. blej vilë të I fort. bëj thirrje Me këtë. bandës. Seriozisht. Mos më Është i mod kërkoni diamanti kam me vdekur. rëkshie. O bisha, Mos i kredi bini ka gjithë telefonin. bota, o bro. Mos i I qini. mora 2 milion. 2 milion ja mora kredi. Borxhe kam unë, ja kam shi motrën. Po qa borxhe shke ti, e ti ke borxh 70.000 lek, 100.000 lek. Ka 70.000 lek, o vlla, unë kam borxhe shia motrën pill. Borxhe, 120.000 lek. Por se ka me diseni. Borxhe ka me diseni në për banka, 600.000 lek i kam motrën. Le më me diseni i paguaj Vllai, ditë ato se Meti ka borxhe dhe çuni Metit, kur të lindi çuni Metit, mrapa 22 vjetëve, ka borxhe. Kupton ça lloj borxhi? E po e ka marrë kredi. e. Po po po, po kupton ça lloj borxhi thell? Çuni Metit, 4 vjeç. Qia, Na, po. E po s'rohet me intrigë, po thjesht bankën ashtu. Po Unë 2 milion mora. Respekt valla. Nuk rrohet me intriga thotë me vjedh bankën. Diamanti për shpirt vetëm se si japi bankat si ja kishte qi motrën. Mora 2 milione, ja ti të letrat, me rob shtëpie. Do të vi për marimi, do të marri perë, do të diamant. I bëj thirrje, mos më kë bje telefon, se jam këtu, ka vdekur, ka vdek diamanti. Do të marri baterie për marimi, o krevatin, o diamant. Çka thot njoni këtu, o, o kozak. Të të marrin. Medi thot ju blen me pare, thot. Ju blen me Edhe leasing. mua. Ti, o, Thuja Ju ti, blen, ju çuni blen me Metit, leasing, me leasing. E thot. sheva, Or, ore, e sheva. thuja ti, çuni i çunit Metit. O putalla, me Deri të ka këtu, pa pa te po. banka. Ka lek me me dy seni. Çuni i çunit Metit, shia E një rob. punë, e, pa A pa kupto, llogarit e Është e vetën. kist në Zvicër, Ku o. ka shku muhabeti. Çuni i çunit Metit, kari në pidh. Histori e lashtë. Na ishte njëro kozak. O diamant, a e njeh me disenin personalisht, e ke taku në herë. Një fore, një Jo, prapë. kam fol telefon, kështu se njoh. Ti Kozaku e njeh personalisht, pra, pra ne po flet. Po jo se ki një ky ka xhelozi me atë apo. Me ti e rre me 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 dorë të se ky se 40 kilesh. Po Sheiko, Po vlla. e ke follow kët Viktor Dodën? E, Këtu te kjo adresa re më duket se jo. Jo më duket. E ke ti mafje? e ka. Shkëputu pak çoja live-in. o. O diamant, futemi pak me të se ka sa ka dalë nga burgu, ta pyesim mirë, po çka kanë në burg. E, po i ke pyetje. Ik unë do vazhdoj emisionin tim. O diamant, rri këtu o vllai, rri këtu me vllajin tat. Jo, jo, priko kozak se nuk e pranon, ai janë nisa dhe shpa lere. o. Vari karin ati, është çmendur ai kari. Kozaku të kërkon i thënë, gjithë më rëfli. Është çmendur ai kari. Komentoni të kërkon Kozaku, në mapin. E, shi, ajo diamant legjenda. E, kishe, E ke po viktima, çfarë atë, bëje, po ti za? mbyll ato, më arresti akoma. Ma arrest shtëpie më. Na duan live herë. Pa Këtë live. qisha motrën atyre prokurorëve se je i pafajshëm edhe unë e di. Se kam shumë Gjithë çu thon kur bim burg, jena të pafaj. Jo, e pafajshëm je ti, se unë Ja më njoh- jam shtëpie. E, një nga ata që je ti grup e kam shok ngushtë. S'ma kari për semin, po kam biznes, mu, ku ke biznesin tani? Hyp këtu, dim s'ta më dhe. Semi sa po dalje, ka ca halle tjera me shra, se do hijem burg ata. Po po çka kanë me këtë semin njerëzit më vëlla? Po kode, ai semi është... Po më rëf shtëpia i gjithi kanë ndihmuar për kokë të familjes o vëlla. Çfarë halli kanë? Vetëm duke ja marrë në gojë, o vlla. E di se është më... Lele duhet shajta të semi gjynof vëlla, më rëf shtëpia ai ai gjithë me mua më kanë respektu gjithë vëlla, më rëf shtëpia për kokë Po kush e familjes. shanë këta që janë me të meta mendore e shanë se njerëz normal nuk e shanë atë njeri. jo. Gjynof Nuk ka me vëlla, ata. me shajta të vëlla. Ai Është na ka njeri i mirë. respektuar më rëf shtëpia, na ka dhënë bukë me hongër më vëlla. Është është quhet është gjynof më burr. Po di gjë unë vëlla, si Po da ka fabrika i në Itali. Ai ka lek pa punë o shok, aty zoti ja shtoft bot bilion atë. Rëf E po nga shtëpia. e që është moshë e madhe, 65 vjeç, edhe Po më mori rëf edhe atë shtëpia ai me belen lek apo që çfarë. ka vdekt familja ai s'do vetë, ai ai të heq qafe o plak me lek, vdekt nona. Më rëf Po jo, shtëpia ai është vetëm ai u jep më rëf shtëpia u jep ka njerëz që kanë fëmijë pa bukë o diamant. Për 20000 euro tjetri, të- të- jo që të vret, po të pret copa copa të humb mal bro. Ai ai ma beri mo, ja se ma tha ky kurva, ky kozaku më tha më, ta ka bërë se mi tha dhe Po mos dëgjoj njerëzit ti çfarë thonë, mos dëgjoj Po kozakun. ja, ky ma tha mo, 30.000 euro Jo, ka mo, paguar burr. për për mua. Po jo, mo burr. Po vde kozaku ja dhe ke. Po vdek kozaku do. Po gënjeva më rënd kanceri. Po e- po ka gënjyer kozaku i rënd kanceri. Po pse ke pas një gjë me Semin ti? Po atë gocën që ka semi kam pasun, atë belkën. Po vaj leshte tani, Po mafia, çoja pak live-in aty të Mojsiut. ndoshta ai nuk ka xheloz. Po Ta ta shplash ti kozak. Ë? Po ta shplash. Po. Ja t'ja nisim. Çoja se do shplahet Mojsia. Ja erdha.